e pranueshme. Pra, vjen nga Parisi, kalove këto 4 vite në Prishtinë, në vitin 91 vjen në Tiranë, në Shqipërinë, Vi këtu në Shqipëri, pas komunizmit. Tani si t'u duk? Dua impresionin e parë. Impresionin e parë, Mirela, ka qenë katastrofik. Një elektroshok. Tamam si me shku një institut psikiatrik e ta bajnë një elektroshok. Ashtu do duk Shqipëria e vitit 91? Më dukte një kaos fenomenal, më dukte gati si në filmin e Milos Formanit, fluturim i folen e qyqeve, më dukte një delirium total, e u emocionova, dola dhune. Po qëfar ideje kishe për Shqipërinë? Po pse, apo kupto... Po qëfar, kishe kryuar një Shqipëri tjetër në... Vala, prap një përplasje radikale, si në fillim, isha mësue nodan, murabete, burra, këto, Shqipëria, legenda, figurat historike, trimat e historisë shqiptare, e isha frymëzue me këto filma. Si një tip si ka jetu vetëm me filmat westernit amerikan, edhe kujto si Shqipëria o një filmi Sergio Leone, John Fordit, po ne kisha kriju një Shqipëri mitike, legendare, si mas fjalëve të shqiptarëve të emigracionit. Edhe kur erdha këtu, i thash, po ku janë këtu erojt, ku janë trimat, ku këtu Clint Eastwood, Kirk Douglas, ku janë këta tipa këtu. E i pava një shtet totalisht kaotik e pervej, fakt. Edhe merë një dhimje, rash në emocion, e vajtova Shqipërin edhe vetën, një farë mënyre. Po qa kjo punë, kjo Shqipëria... Të dhëmbi Shqipëria që se kishe njohur kur të dhëmbi, por përsëri të dhëmbi ka i shumë dhe ti thua e vajtova. E vërtet, se më kapi një emocion iracional. I ardhun nga thellësit e mija, oceanike, telurike. Më kapi një emocion, E më thanë, kujdes, maje vetën, se kështu o këtu, erdhe Jusuf Vrioni, më tha, më së qudit, Skender, të kuptoj, po këtu o vitit zero, tha, o fillimi i dishkafit, faqe abar dhe malarmes, tha, më së qudit, tha. Ky është vitin 90. Sepse e kisha dashuri, si me thonë, të transplantume nga ambientet ku kisha jetuar. Pra kishe kryuar një Shqipëri tënden që nuk përputhe me Shqipëri reale. Do me thonë nuk përputhet ëndra me realitetin. Po tani bas kaq vitesh, Ti ëndro për shemull për një qytet si se ke pa. Edhe ke ëndru me vite për atë qytet, edhe ke mitizu, idealizu, kur shkot, i thua për qa kjo qytet, si e kam ëndru me vite. Po bas kaq vitesh Shqipëria, bas 30 vitesh. Po, atëre ka ndryshu, ka evolucion të madhe. Si ka ardhur raporti me të? Atëre, jo, masanej kom taku njerëzi interesant, të kultivuam, persona me cilat kom nru ide, më kanë lezu, më kanë shkru nëj parathanje, Edmond Tupja, Artan Fuga, Perparim Kabo, Mimoz Ahmeti, bon, ajon tjetër, plus evolucioni i vend, plus rinia më do këtë super interesante, dinamika e tyne, kurioziteti, ana e tyne evropiane nërkomtare. Masanej ka dhe mjegullat, sepse ka, si mas meje, ka gjona se nuk janë qarta, nuk janë persaktu me shkencë, me fakte, me histori në aspektin e identitetit komtar, të historisë, të origjinës gjunës, të nga vim, a jem Pelaz, a jem Ilir, a jem Etrusk, ka vjen Shqipja, qanë kjo gjunë, është... Ka shumë pikpytje mine, a janë personajet e mëdha historike që na i kanë mësu, a janë ata që pretendojnë apo janë dishka tjetër nëse e bojmë një investigim të tipit BBC-s me arshiva, me dokumente, a na dalin ashtu anë ryshe, aty do më thonë, për ata jemi në mes mjegullave, legendave, realitetit, miteve, do më thonë, aty ka shumë gjana që duhet me i fiksu, definitivisht, po mu më duket interesant si period edhe ka intelektual të një dimension interesant, me cilët mund shkemben gjana një mënyrë të thellë. Rinia është interesante, besoj si kjo rini do të adaptohet shumë shpejt në Europë, per i kohë rekord.